është dosti për këngën Baby çka u bë, ai me çmimin e televizionit. Eja. Mirë, ne këtu jemi me një artist të ri, por jo shumë të ri, ku i referohet edhe këngëve që ka shumë të bukura. Në fakt, për herë të parë, ku themi ri e për herë të parë në zhurma. Si e kalove? Dost. Shumë bukur ku ngalu. Shumë mirë më ka pëlqyer dhe faleminderit TV-s edhe këtyve. Faleminderit. Ti nuk jeton këtu, jeton në Kosovë? Jam jashtë në Freiburg, jam, edhe po. Po vi shpesh në Kosovë edhe. E di që ke nisur, ke shumë angazhime atje, më duket para 24 orëve ke këndu në Myni. Po, jam kënd të premtën e kompost një koncert në Minhen, Prishtin Premium Club, edhe po, kënd shumë bukur, edhe më si krej Shalir Gjelconi u kënd, edhe po, shumë mirë. Ke nisur fansat? Po, e ka nisur po, shumë. Si presin këta reperët të tje që kanë më meje mërë? Nuk ditur që ti ke hynë shumë mirë? Po, shumë mirë, tash më thonë me dudën këmë vojtë që tash pak edhe, po, me kontakte kështu jena, ama bukur, mirë. Cile do tjetë kënga radhës, e ke bëgati apo e ndë jo? Valojnë këmë dojtë që tash edhe pak njo, këmë e ko titlin skandale edhe këmë bu skandal komplet për në me. Oke, në të urem gjithmonë skandal pozitiv në karirën të në muzikore, falimderit shumë edhe për pjesëmarën të ndë këtu. Falimderit shumë.